Përshëndetje miq. Edhe shpresoj që keni pasur një javë të mirë, edhe me zi presë që të vazhdojmë serinë e dytë atij diskutimi që nisëm javën e kaluar ku sqaruam me fakte sa njerëz vinë në Tiranë dhe sa është nevoja për ndërtime të reja për të pritur këta njerëz duke ruajtur balancat e qytetit. Sot dua të trajtoj një tjetër çështje që vlen të diskutohet edhe me fakte më shumë se sa me opinione. Ne mund të kemi opinione ndryshme, por s'mund të kemi fakte të ndryshme. Dhe një nga çështjet që më shpytur më shumë në rrjetet sociale ka të bëjë me identitetin e Tiranës, apo dëmtohet identiteti i Tiranës nga ky zhvillim i vrutshëm i qytetit. Tani kur flasim për identitetin e Tiranës, shumë njerëz me drejt përfitojnë gjëra të ndryshme. Disa për shembull mendojnë avllit me puzë dhe me caracë, siç thon tironcët e vjetër. Disa për shembull i referohen pallateve peskatshe me tulla të kuqe ose të bardha, mbarsi cili kadet që është përdorur. Disa e kanë përkufizuar identitetin në nivel lagje, aridemsat, gjomliksat, lapraksat, dikush e lidh për shembull me skuadrat e zemrës, si përkufizim se kush i përket tifozëve të Tironës, të Partizonit apo të Dinamos. Secila prej këtyre karakteristikave është plotësisht e drejtë dhe legjitime. Madje gërshitimi në Tiranë, edhe i objekteve historike, po dhe njerëzve që vijnë nga të katër anët e vendit, të cilët ndër vite janë bashkuar kryeqytetit, edhe me historitë, edhe me pasionet e tyre, e kanë bërë stofin identitar të Tiranës unik, të pakrahasueshëm edhe tepërjoshës. Kjo është arsye pse të gjithë duan të vinë në Tiranë. Identiteti i një qyteti nuk mund të jetë një imazh statik apo nostalgjik, nuk mund të jetë i ngrirë në kohë, që kqyret nga jashtë të jetë një vitrinë apo një muze. Ne s'mund të zgjedhim që do ruajmë të ngrirë Tiranën e viteve 20 kur u shpall kryeqytet dhe kur këtu jetonin vetëm 20.000 banor, apo dhe ato të pas luftës, apo ato të viteve 70, apo Tiranën e viteve 90 ku banonin 190.000 vet dhe as këto të sotmen me 1 milion banor nuk e ruajmë dot statike dhe të pandryshuar. Për qasja jon ka qenë e trefisht në fakt. Ne duam që të ruajmë identitetin historik, duke konservuar ndërtesa dhe hapësirat e rëndësishme. Të japim jetë ndërtesave dhe hapësirave historike. Dhe e treta, po dhe të investojmë në krijimin e një Tirane për të ardhmen, duke ndërtuar dhe hapësira po dhe ndërtesa bashkohore për 100 vitet e dyta të Tiranës kryeqytet. Kështu që le të flasim me fakte. Është fakt për shembull se në 8 vite nuk kemi dhënë asnjë, zero, asnjë leje ndërtimin e hapësirat që janë shpallur monumente kulture nga Instituti i Monumenteve të Kulturës. Kushdo që thotë të kundërtën, nuk thotë vërtetën, madje gënjen. Çfarë është vlerë për qytetin, do të mbetet vlerë për qytetin dhe asnjë ndërtim nuk është bërë në një monument kulture. Çfarë ka vlerë është ruajtur, është restauruar, i është rikthyer publikut dhe qytetarëve në funksion edhe të zhvillimit turistik, edhe të ekonomisë lokale. Kështu që le të jemi konkret. Për qasja jonë për konservim është mishuruar në sjelljen tonë me ndërtesën e Sarajeve, të cilën ne shpëtuam kur donin ta digjnin për ta bërë pallat dhe po e kthejmë në një hapësirë muzeale për cilën kemi nisur punën për të restauruar dhe hapur për publikun si muze etnografik i qytetit. Skenari i shkollës Kosova, ajo e djegjes natën për të bërë pallat, një taktikë shumtuar atyre që e ndajnë Tiranën në të ardhur dhe në vendali, ka dështuar një herë përgjithmonë për monumentet të kulturës në Tiranë. Po ashtu siç bëm dhe me pallatin e Max Velos, ku janë edhe shtëpitë e dy shkrimtarëve të mëdhenj, Ismail Kadare dhe Drit Ragolli, të cilat sot janë kthyer në pole turistike si muze të qytetit. Kulla e Sahadit është një tjetër xhevahir identifikues i Tiranës. Prandaj vetëm pak orë pas kemi hyrë në këtë zyrë në 2015-ën, puna e parë që bëmi ishte rregullimi i orës, që i kishte ngjecur qytetit për 4 vite, nga ata që sot bërtasin për identitetin, por nuk e kishin fare problem që Sahadit i kishte ngel ora, edhe qyteti gjithashtu. Jo pak njerëz thonë që sfondi i Sahadit mirë rregullove orën, po sfondi po shkatrohet nga kulla që ndërtohen pas tij. Përgjigjja ime është e thjeshtë. Për 30 vite sfondi i Sahadit ishte Tore Drini, një kull pa asnjë vlerë estetike dhe arkitekturore, një ndërtim tipik barez i Italisë së Jugut, dhe un jam sot gati të vë bazë që sfondi i ri i një hoteli me pesyje, duke ruajtur dizajnin karakteristik, do të jetë shumë më dinjitos mbas Sahadit se ç'ishte Tore Drini. Xhamia e Tembeut u restaurua dhe u kthye zemrës Tiranës me një imazh super dinjitos. Më kujtohet ende histeria dhe paniku që krijuan nga gjetologët, jo po bie minareja dhe ngatronin silikonin që ishte aty për çatin provizore me vetë minaren dhe dëmtimin e saj që nuk ndodhi kur. Shtëpia e Gjetheve dhe Bunkart janë dy muzet më të vizituara të Tiranës. Sigurisht janë dy atraksione turistike që kujtojnë të gjitha tmerret e regjimit komunist, po janë dhe dy simbole të qytetit për të mos harruar kur se çfarë ka ndodhur në këtë vend që të mos përsëritet më kur. Teatri Kukllave shumë shpejt do të shndrohet në muze të Parlamentit Shqiptar, sepse i tillë ishte para se të adaptohej si teatr kukllash, kurse Teatri i Kukllave si institucion meriton një godinë moderne për fëmijët tanë. Por edhe për këtë punën e teatrit ka pasur shumë spekulime. Ndaj dua ta sqaroj se gjysma hapësirës tek Ish Garda e Republikës
e cila ka kaluar bashkisë, do të përdoret për teatrin e rit kukullave, që fëmijët mos shkojnë në ndërtesë vjetër me batanie dhe me peshir, po të shkojnë në një teatr modern. Dhe pjesa tjetër për bibliotekën e re kombëtare, të gjithë dini që biblioteka ekzistuese është e tej mbushur me libra, dhe ndër vite ka pasur probleme dhe me zjarrin dhe me përmbytjet nga volumi i madh i librave që mund të ruaj aty. Kurse pjesa tjetër e gardës, pra pas bibliotekës dhe teatrit të kukullave, i bashkohet parkut liçenit si një tjetër hapësirë gjelbërt që i shtohet atij transformimi të madh që ka ndodhur në parkun e liçenit. Kolona e dytë e punës son ka qenë riedzimi, pra ruajtja, rehabilitimi dhe riedzimi i ndërtesave dhe hapësirave historike që teksa kemi synuar të ruajmë ADN-n e tyre, kemi kërkuar gjithashtu t'i bëjmë bashkëkohore, funksionale, të hapen ndaj publikut, vendet e ndërtesa ku ndodh jeta e qytetit. Simboli i Tiranës bashkëkohore sheshi Skënderbej, fjala vjen. Skenë të cilën historia ka luajtur shfaqjet e veta, që në momentin kur italianët e ndërtuan, komunizmi e lan letargji, vetëm me bustin dhe monumentin e Enverit mes, dhe politika e mbrapsht e ktheu në rotondon, rrethin më të madh të qarkullimit të trafikut në Ballkan, ku vinin vërdall rreth 40-50 makina në ditë. Sot sheshi shkthyer në ikonën e qytetit, e vlerësuar me çmimin europian për hapësirën më të mirë publike në 2018. Një oaz gjelbrimi në zemër Tiranës, kushtuar njeriut, jetës kulturore, artistike dhe sportive të qytetit. Ne vjet nuk mund të kishim as Dua Lipën as Rita Ora nëse do ishte një rotondo makinash, edhe jo një hapësirë madhe publike në zemër Tiranës. Pazari i ri dhe Kalaja kanë qenë dy zona kush i mban mend totalisht të degraduara dhe trënuara. Sot janë kthyer në dy pole vitale, dhe pazari dhe Kalaja glojnë nga energjia e Tiranës, kanë sjell turizëm, kanë zhvilluar dhe ekonominë mesme, ekonominë lokale. Piramida është një nga ndërtesat më të kopshme që ka pasur ndonjëherë ky vend. Një hapësirë që u krijua si mazoleum për diktatorin, pastaj si muze dhe pastaj përmblodhi gjithë historinë e tranzicionit tonë. Prej një disko në Selit Natos, në tragjikomedin e teatrit Saliut në vakt, ku vetëm teatri nuk u prodhua kur përveç teatrit politikës. Pastaj u braktis, kurse sot po kthehet në qendrën më të madhe të teknologjisë dhe inovacionit në të gjithë rajonin tonë, për gjithë fëmijët edhe të rinjtë e Tiranës. Arena Kombëtare, e cila nisi me largpamësinë e kryeministrit Edi Ramës, dhe sot është kthyer në një nga stadiumet më të bukura në Europë, nga një ngrehinë që ishte me gomisteri, lavazhe dhe servise vajrash për makinat, në një zonë ku gjallëron jeta ditën edhe natën, ku ka turizëm, ku zhvillohet ekonomia, ku ka një investim të madh dhe të rëndësishëm siç është hoteli me pesyje, ku ditëm të ruajtëm dhe fasadën e Bosios dhe ta gëshetojmë me veprën moderne të Marco Casamontit. Sheshi Italia, parku i madh i liçenit Tiranës dhe amfiteatrit, disa hapësira të tjera të degraduara. Nuk e di kush i mban mend, po para 7-8 vitesh ishin kthyer në landfile të zaptuara nga makina dhe çibanët mu në mes qytetit. Dhe sot janë kthyer në hapësira funksionale, amfiteatri gjatë gjithë ditëve të ngrohta të verës është plot, po kështu dhe liçeni Tiranës. Por është detyrë dhe përgjegjësia jona që ashtu siç kanë bërë të tjerët përpara nesh, dhe kjo gjeneratë ndërtojnë ndërtesa dhe hapësirat e Tiranës për të ardhmen, qyteti ku duam të jetojë gjenerata fëmijëve tan, ndërtesa dhe hapësira që do t'i shohim në të ardhmen me krenari, si pjesë e identitetit të Tiranës ku punuam dhe ja lam si paj brezi tjetër. Simboli më domethënës i të ardhmes qytetit për mendimin tim është teatri i ri, projekti shumë debatuar dhe anatemuar pa të drejtë nga këta gjithologët. Unë nuk jam kundër debatit, por jam kundër lajmeve të rreme që pastaj shiten si fakte. Kjo administratë është votuar që të marrë disa vendime jo të lehta, por të duhura, për te zhurmës pakicës toksike dhe bllokuesve, duke parë drejt një të ardhme, për atë që do të jetë teatri më i bukur në Ballkan, i ndërtuar me para publike, në tokë publike dhe i denjë për një metropol dhe ambicien që ne kemi për Tiranën, që të jetë kryeqendra e rajonit. Bulevardi i Ri është një tjetër shembull i Tiranës së të nesërmes. Vizioni ynë për të pasur një qytet të ardhmes me një zonë të re zhvillimore, ku zgjatet shtylla kurrizore e qytetit, kombinohen ndërtesat e administratës publike dhe ato të financës dhe teknologjisë. Në ato zone duam të ndërtojmë gjykatën e lartë, një muze të artit modern që i duhet Tiranës sot me artin që po zhvillon, një qendër të konventave dhe të panajireve, duke qenë se Pallati i Kongreseve është e zaurur dhe sigurisht një ndërtesë për godinën e re të Bashkisë së Tiranës, e cila sot është qiramarrësja më e madhe e zyrave, ndërkohë që ne mund të kemi hapësirën tonë. Dhe në finale, shumë e rëndësishme ajo që po ndodh në dy lagjet e reja, në Kombinat dhe tek Bregu i Lumit, tek 5 Maj. Dy lagje që janë konceptuar me qytetin 15 minutësh, dy lagje që vërtet u dëmtuan prej tërmetit që po sot po rilindin shumë herë më të forta, shumë herë më të bukura dhe shumë herë më moderne se sa ato ndërtesa që prishi tërmeti. Edhe aty bllokime pafund, po për ata që janë futur ose kanë vizituar ato shtëpi, ato banesa, po e kuptojnë që po lind Tirana e shekullit të ri,
me sistemin policentrik dhe me lagje që do t'jen aty për 100 vite të ardhshme të qytetit, si hapësira fantastike për ata që banojnë dhe që u desh të transferoshin për tërmetit, por dhe për ata tjerë që do të shkojnë aty për vëndet reja pune dhe për institucione publike. Kështu që unë ju falenderoj që mdoqët edhe në këtë seri të dytë të rubrikës son, dhe juftoj që t'kalon një fundjavë të qetë për të takuar prap javën tjetër, për të kapur prap një temë që ha debat. Si që themi gjithmonë, ne mund kemi opinione ndryshme, por nuk mund kemi faktet ndryshme. Nda e shumë e rëndësishme që të shohim faktet, si që i pam për ndërtimin në Tiranë, apo dhe sot për identitetin e Tiranës, në vijim, se sa më shumë komunikojmë, aq më shumë kryejmë paqe dhe harmoni me njëri tjetrin. Shumë faleminderit edhe një ditë mbarë.